Arjan Çani ka deklaruar se kur të inaugurohet baza e Kuçovës, pritet që pilotët e Ukrainës që po stërviten në bazat të NATO-s në Greqi të stërviten në Kuçovë. Çani ka shtuar se një gjë e tillë do e përfshinte drejt për drejt Shqipërinë në luftën që po zhvillon Ukraina me Rusinë. Sipas Çanit bëhet fjalë për pilotë të F-16, ku Ukraina po merr në këto momente ca nga Holanda, ca nga Franca, e nga vendet të tjera pritet të mblidhen diku te 100 avion F-15. Në mars do inaugurohet baza e Kuçovës, thonë që duke qenë se në këto momente Ukraina është në ngërç, ndërsa Rusia po përparon atje, ky është një lajm që nuk duhet parë me gëzim. Pritet që pilotët Ukrainës që në këto momente po stërviten në bazat e NATO-s në Greqi, të vinë të stërviten këtu në Kuçovë. Bëhet fjalë për pilotë të F-16 ku Ukraina po merr në këto momente ca nga Holanda, ca nga Franca e nga vendet e tjera pritet të mblidhen diku te 100 avion F-15. Pilotët Ukrainës pritet të stërviten në Kuçovë. Nuk e di sa lajmi i mirë apo i keq është ky, por kjo në një farë mënyrë e përfshin Shqipërinë drejt për drejt në luftë, tha Arjan Çani në një emision televiziv.